Shpak ka nisur gjurmimin e pasurisë së ish ministrit të shëndetësisë Ilir Besha i krahasetimit për korrupsion, pabarazinë në tendera dhe shpërdorim detyre për çështjen e sterilizimit. Një orientim të tillë për të shtrirë hetimin tek pasuria e Beshajt, Spakut ja kishte dhënë prej muajit gusht 2023 dhe gjyqtari i posaçëm Erjon Bani. Hetimi pasuror ndaj Beshaj synon të kuptojë ndërhyrjet e ish-ministrit në gardë dhe favorizimin e kompanisë Sani Service, e cila ka fituar tenderin me vlerë 100 milion euro dhe pronari Ilir Rapaj. Deri në këtë fazë të hetimeve, një pjesë e pasurisë Ilir Beshaj është zbardhur përmes burimeve të hapura të informacionit, ndërsa SPAK i nevojitet kohë për të hedhur dritë mbi pasuritë e mundshme të fshehura në emra të tjerë. Përmes dokumenteve zyrtare, SPAK ka provuar se Beshaj dhe familjarët e tij gëzojnë disa pasuri në Tiranë dhe jo vetëm, pasi ka indicie të forta përmes dëshmitarëve se Beshaj ka apartamente edhe në zonën e Lungomares në Vlorë. Pasuria dhe përfitimet e Beshaj argumentohen me postet publike dhe shitja e aksioneve në kompaninë Intec Plus. Sipas dosjes hetimore të SPAK për çështjen e sterilizimit, ish-ministri i shëndetësisë dyshohet se nuk e parandaloi konfliktin e interesit mes biznesmenit Ilir Rapaj dhe ish-zëvendës ministrit Klodian Rjepaj, si dhe nuk konstatoi fryrjen e kostove nga ana e komisionit. Po sipas SPAK, procedura e hapur me negocim është në shkelje të ligjit, pasi në atë kohë legjislacioni parashikon procedurë të hapur dhe jo me negocim, në mënyrë që të kishte mundësi edhe kompani të tjera të merrnin pjesë. Dyshimet e SPAK janë se kompania që fitoi koncesionin 100 milion euro është favorizuar dhe kjo është lejuar edhe nga ish-ministri Beshaj. Mbipas të dosjes së prokurorisë së posaçme, GJKO ka caktuar për Beshaj në masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe bllokimin e pasaportës, masa të cilat ish-ministri tha se nuk do t'i ankimoj. Ilir Beshaj pritet të paraqitet mesditën e së hënës në SPAK për t'u marrë në pyetje dhe njohur zyrtarisht me dy masat e sigurisë që SPAK ka vendosur ndaj tij.